Nuk është rrugë e zonave informale, por një ndër rrugët më tradicionale në Shkodër, pikërisht në lagjen Partizani të qytetit të Shkodrës. Rruga Ismail Lulani, që lidh qindra familje në rajonin numër 2 të Shkodrës, në të cilin prej vitesh ka ndërhyrë ndërmarrja u sjellës kanalizimeve dhe kompanitë kablore, por nuk I kanë sheshuar dhe asfaltuar gropat që janë hapur. Ato janë kthyer në shqetësim si për këmbësorët ashtu edhe drejtuesit e mjeteve, por këtë shqetësim deri më sot nuk I është dhënë përgjigje nga pushteti vendor. Në këto kushte, qytetarët e këtij bloku I bën thirrje bashkisë së Shkodrës të ndërhyjë për riparimin e tyre, pasi është e pajustifikueshme zvarritja prej shumë vitesh e kësaj situate. Vinët I mbyllin gropat. Kaç kanë për ta? Ka ka tash 20 vjet që është ashtu. A hap kanali eto. Se çfarë bëhet, e tek bëhet. Normalisht ato kompani që ndërhyjnë në qytet, qofshin këto tërësisht private apo edhe aksionere, kanë detyrim të bëjnë edhe riparimin e plotë të dëmëve që kanë shkaktuar, por në Shkodër kanë mbi 2 dekada që është bërë e zakonshme që kompanitë të punojnë me rrugët, trotuaret apo lulishtet për interesat e tyre, e nga ana tjetër të mos riparojnë dëmet e shkaktuara. Rruga Ismail Lulani, e cila shërben për mbi 1000 familje, është njëra prej tyre.